Përmende këta të pjesa e vetëdijësimit, a mendon që roli mediave ka ndikim tek popullata, tek qytetarët në vetëdijësimin e këtyre problematikeve, ose të paktën të kësaj që janë patologji, janë smundje dhe nuk është thjesht një estetik që duhet ta ruajmë? Mendoj që ka një impakt shumë të madh. Edhe televizioni, edhe të gjitha rrjetet sociale ma në përgjithësi, sepse jemi të prirur që të marrim si për të qenë informacionin e parë të cilin e marrim në telefon, në rrjetet sociale. Edhe kemi më lehtë, të e shikojmë një krem në rrjetet sociale, edhe shkojmë e marrim në barnatore, edhe me ati, vetëm me atë krem ne mund të shkaktojmë një kaos në lëkurën e lëkurës, edhe të shkaktojmë pastaj një 7 muaj, 8 muaj kokëdhëmbje, për një gabim të cilin e kemi bërë në afekt.